Peshk, bulmet, perime, pjetë ndryshme, të gjitha këto mund t'i gjesh në çdo kryqëzim dhe e trotuar në Shkodër. Qytetarët thonë se nuk ka as pak siguri në ushqimet që e konsumojnë. Institucionet duhet bëjnë më shumë, thonë ata, në forcimin e sigurisë ushqimore, pasi nga ushqimi varet çdo gjë në shëndetin tonë. E vetmja gjë që ajo jashtë kontrollit të Shqipërisë janë ushqimet. Nuk keni nevojë të shkoni në Malzinë ajo. Dhe më thonë që çdo gjë është në kontroll. Ndërsa në Shqipëri tash 32 vjet olo ushqimet nuk janë në kontroll. Institucionet pra duhet të takojnë parasysh gjithmonë kontrollin e ushqimeve, sa është kryesorja e njerëzimit janë ushqimet. Ndërsa këtu në Shqipëri janë nuk asnjë herë nuk kanë pas kontroll. Tash sysh sarzu monizmi, bonet e tre dihet që do vinë sipas këtyne veprimeve. Shitën vend e pa vend dhe krejt jashtë rregull i gjenet. Kjo është kryesore. Këta që janë vënë ali këtu dhe morin për ditë, këta e dinë shumë më mirë. Pavarësisht temperaturave të larta, në të cilat muaj korrik kaloi duke i shkuar deri në 40 gradë, qumështi dhe nën produktet e tij qëndronin të ekspozuara gjatë gjithë ditës në diell dhe mes të pluhurit. E njëjtë gjë ka vijuar edhe për gjatë muajit gusht. Fatkeqësisht, si shkak i mungesës së sigurisë ushqimore, nuk kanë munguar as rastet e helmimeve pranë urgjencës në Spitalin Rajonal Shkodër. Përballë kësaj situate, apeli shkon për autoritetin kombëtar të ushqimit që të mos tolerojë shkelje të tilla, pasi çdo ditë rrezikohet shëndeti i qytetarëve shkodran dhe i popullatës në tërësi, sidomos në këtë sezon turistik.